Telkom vjen me pako duo për zotri me zbritje nga 180 euro në vetëm 100 euro në vit, duke përfituar pakon më të shpejti internetit në Kosovë me 100 megabit fiber internet dhe një receiver Android Smartbox me mbi 150 kanale, si dhe pako double duo për maratli me 2 receivera dhe 2 fish internet deri në 200 megabit fiber internet për vetëm 129 euro në vit. Queenie Shock, Kosova Gaming TV. Unë jam Shuki, sot jena të lujt GTA 5. Jom qëtu me në kompanim teme që e kumble më bo taksisti trend. Qështu që sot jena të e bo një challenge që e kini shkrujt ju në koment. Shka kini shkrujt ju në koment, ta shë lidzojmë. E kini shkrujt bonu taksist natën, mas orës 21, që 21 e dishka. Edhe puno me pasagjerë të prisht, ose zdi që ka shkur njëri, tha ndollë dishka keq. Qështu që ta shumbo në taksist notën, që me njerë e kina një pasagjer, dhe veke ta notën në dhëtë me punu taksist, challenge është, që ma kini shkujt një në koment. Qështu që, na përshkojnë atash, ta marim qëtë pasagjerin, edhe ta qojmë ku, thaj qofësi qësh, dhe të vetë arresht, oh, qekon, ndollë dishka keq, në gëto. Ta këshyri ma është taman, a është, naj ran, mu i me thënë në gëto. Qështu që tash për fillojmë që challenge që e kini shrujt ju në koment. Nuk ja di emri që ati gjallit, se kom telefonin këtu mi këshyri kush e ka shrujt. Pas ne e kina dokumente, për ju ledzoj, i kum ledzune përmi 300 ose 400 komente i kini shrujt për 3 dit që i kina postu ato 3 video resht. Qështu që pit honës dhe qëtu në date prime të qdo dit kini me post gëto, qëtu në did ose naj basket ose naj PC building se shumë po lypni. Këshyrim, se po ju pëlqen gëtoja, unë du me këthy ka dal ka dole gëton, me lujt na bashk. Ose ju që ose kini online in lujnë edhe me juve, edhe me këthy gëton, mos me lujt Fortnite. E ti Fortnite i që mbjen ma shumë shiku shmeri, po kret youtuberat shqiptarion të lujt Fortnite-in, unë du me lujt gëton, përshkak që ata që jenë adhërus të gëton, s'kan shkan me këshyrim. Qërtu që edhe për lujnë a gëton. Edhe ju që përshkruni kret lujnë me ekipën e vjetër në YouTube, zor ata që lujnë me mu përshka këqi ata ta shumë ko për Fortnite, se qështë thash Fortnite i bjerë ma shumë viewsa, ma shumë advertojza dhe ma shumë pages, dërsa gëtoja që i kumbo ato pit honës dhe i premten që ato video që i kumbo mi kam bo dikun offer $10, për mdo këtë nuk kom drejt sakter mi u kalzu, po që ju thash offer $10 për mdo këtë nuk jo mi sigur që se kum këqyrë të premtes edhe tajtes. Jo mi kënoj që nune 8 e diska, edhe me qëto 10 i bon. Për shamëll që une këto didhën tash du të mi ngjizu 2 video për të martën edhe për të markurën. Masë të video tjera për thonën edhe për të martën. Masë të i të martën i ngjizoj të honën, që kini me komentu ju dhe të martën notën i ngjizoj të për markurën edhe tajten. Edhe për të martën e lot diska ma ndryshe. Shka kini me po gjatë javës, kini me po që mi kini shkujt ato komente vi mund qiljat me një bicikl. Qpejt ama me ec ka dole me marë Michaelin, edhe kur dodhët Michaelin a ka me dek, se e ka Michaelin problemin me zemër që shpërshurën këtu në këto. Edhe challenge tjetër është që ajo që më kini shkrujt ju muhe. Can you open door please? Su ma qelë këtë derën. Haj qap. Qaj është challenge i rollës. Masle është di kjerë e kini po më video para 2-3 videove që e këmë po këto. E kini po rrugës që ato kini thonë me ndreq edhe atë do këtë mirë. Mas te kur hypi me atë kjerë, interesant. Opa, qysh thaj bro, pasagjerat kanë me tik notën përshkak që s'kan pages. Okej, Shuki kap djekje. Jo, ky më mik, jo. Ta shurën e knena. S'po ko fuqi Franklin. Ja dhe Franklin, a kjo ngër buk baca, kishku fitness. Mas te kini me pot dishka ma ndryshe. Munona me thirë gafin me lujt naj dathrun ose naj gar. Qe oke, shko im shova edhe tja marë paret. Naj dathrun ose naj gëtar naj sen. Munona që ato me bo. Oke, 230 qesi pas ta marë. Ishollas mu kajk. Oke, save. Ishollas mu kajk kjeri pja tyt. Qëto mundona me bo, se me këta youtubera tjerë thoi za mui me thonë që nuk i ku shkrujt, ama të thoi në menjerë, unë e disha kanë me thonë,
ik bëja lojas, skoku gjopja sa i lojas. Edhe shumica e nana për pushime edhe kam pun tjera. Qështu që unë i shkruj tentonat i shka me bo bashkë se kitë. Po kini qef si për para bashkë me lujt. Po se dija mujna me realizu ato përshka që ata nuk... Nashta nuk dojnë me lujt, qëto. Edhe tash përshkojna me punu si taksist i tren. Shele tjeren, tak. Ale jem të punu si taksi, po more. Mas mos se nal. Let me know if you got a pickup for me. Kimi thirrje dika. Zara dyshi. Kimi thirrje. Op, qëtu me njerë koka kon njërë njej, pas ka dojnë pi punës. Herla zemër, mu ka prish drita, ma mirë ta nali krejt. Sigurim, ja, pas ka dojnë pi punës. Herla, hyp. Hyp gjaxi. Qështu që, bro, që e djali shkja ka thonë tikin, se më ka shkujt në komentin e kalon shumë të madhë. Po me në komentin madhë, jo në ardajse tjetër. Ka shkujt aty natëm, vetëm natëm punon si taksi, se do këtë shumë interesant, shumicën për pasagjerave, ose tikin, ose nuk të paguin, edhe bod një glitch. Qështu që e ka posë drejt, respekt, që si sa në shkruni, në isan interesant, e përvojmë, edhe e bojmë, e realizojmë këtu bashkë, okej? Ka t'ja fusk, nina, nina. Mësëm thuaj që e kumë nga tru rrugën. Mësëm thuaj që e kumë nga tru rrugën. Hej që tu tëll. A e të qitë mak nina tash. U kërë. Pak kumë nga tru, s'kumë nga tru shumë. Se ja futa ka autostrada ma mirë. Ma sigur të. Se pi poshtit kisha dole atje nëll. Po që e pi këtuit kumë dole qitu. Okej. Ta shojmë kjo sa pun pakun. 230 i kumë morë. 10 vetam ka thonë mi transportu natën. Inshallah mujmi, desa nuk bot më njësë ose dritë. Inshallah mujmi realizu dhe të vetam. Edhe shumica më kini thonë aty në komente mure me polici, mu grushtov. Oshtë ajo shifra për mdo këtë për mos më mytë mu policia, une me mujtë mirej. Që to du të me gjetë edhe me realizu në sajtë di. Po këtu, ha? A për të qeknena, ha? Okej. Qëto hymje, qkyqje, dalje, të autostradës jënë pak rezikta se së pëmujmë mi lidhë. Qështë duhet, ikim shukim. E së knena. Mirë, ofër ko ka kuj. Pëse së pëma qëtë këtu me kilometrë unë. Nuk jëmë të edit game. Jo. Settings. Jo. Qëtu jo. Qëtu duhet më kona, qëtu. Subtitle on. Met, jo, qështu të. Mirë është, tash është me kilometra. Mirë, se me mila së zdi me logarit. Qështu që tash me kilometra po vëzitim. Tash ta sen s'ka me ndoll. Mirë është. Nuk na që kytu ne qëtu. Tash mi jepja qaj 200 euro që ose mi galon për taksi. Kësa e ko kuj rogën, 200 mija. Interesant u konë Vice City, u konë me minuta. Kullushim këta edhe këta San Andreas. Shumica për juve e dini që e kini lujt. Kur u konë aty për një minut tot me qënë fund mopës ati du të shpet. Du të beshkujt ato on spet, ama kur e shkujsh on spet edhe koha e cke shpet. Dhe të të kjetu. O, punë e kumaru që e kom këto mëre abilitin. Okej. Offer jem. Këtu ofër shpistame koka kuj. Kushi koka më mërë me këto. Shpia e me nëtë kuj këtu. Dy ma allë alerë. Lagja njëtë buj me thonë. Shka o marë sot kitë pasagjerat jënë të mikë. Mirë tha i djallit. Në të një kitë pasagjerat. E, aaa, bra. Not move. $300 pasha bocën. Ikej, po a prekish taksin të mjë skrejt. Mirë është. Interesant ko ka notër me altipi tje kë pagust. A paguni a i roshune. Okej. Any jobs I can pick up? Guys just canceled on me, so there's a job near you right now. Ha, I'm on it. Just. Copy that, you should only be a block or two away. Oh, okej, dishka për ndollë ka shumë ljarë ma qiti pasagjerin tjetër. Kume dit,
A në tërko, më ka thirë, para se me fillu në gjizimin, si e ku morë taksin e notës që më ka thirë, më ka thonë, e kena një që, është kjo po shtot. Dej sa ku më shku dejt e baza taksistave, më ka thonë, diçka po ndolla mundesh shpejt marë dejnë baz, kur edha në baz, pëse ku prej ka, se diçka dullu me prej ka cept, une se prej ka cept, hajë thashku me diçka ndoll, edhe e lash, po, nashta kishin ndoll në esen punës se kisha ndjizu apet se si më kohë gati. Po tash që përshkojnë a këtë pasajgjerin tjetër me gjithë. Kjo këtu pas ka formën që shpeshovni. Opa, 2 km. Që tu e këthej. Kshk. Wow, që ku këthyja. Me rushnje. Okej, këthej që tu shuki. Mirosht. Ku jën këta tjertë. Gjero dyshi. Që veç fa shpejtësi për duhet. Bo, kështu ngull. Pse unë që si një kjarë se bëja dhe si taksi për shama. Se marrë që atë limuzinë në tempo, pa tjetër dhëtë me këto me taksirat. Hajde. Dy pasagjera në kanik. Po shkojna për pasagjerën e tret me qu. Me bo edhe këmi ikë plumë kryet që a fuz tank. Jashta kjo është njeri mirë pagun u i loqë. Dhe edhe që ato dy asi, dy video që ku mina për Striptease Club-a advertisement që ato 2 minuta i ka nëll. Opo. Aleluja, pas ka pagu tipi. Menjer, ku është? Opa, e kina o një tjetë, ikpe, o ti. U këta që dhe të bësë si taksista. Ku është tjetëri? Hec, që kuj kam ikë. Plumin pa ja fut më kryk se lë. O, 3 km e. Kina më krasht të vozit, ikim pak. Qështu të fuqja, ka ngushtica. Bravo, zabrajme. Që kjo prit. Thasht kështu ngulla. Po ma lëndojsh pasagjerin mena. Me pëpes di shu dal që ty. Te i kali me qpejta. Sko këtu vija. Jo, fërko ka kjo. Sko ka lëqat shumle. Ja. Tena shumë kik. A mu i pak shtut me vozit. Jihu. Fu. U kështu e prek fejen ven. Roje se. Ku është ky? U knash ky mena. Mos po vyllish pa iri si jajnë taksi 2, taksi 3. Kinezi që vyll. Të film, të nisha të dyshë, se ditë të cili film. Filim, se në film. Kure qona e atja e kuj, anis me baza ushtarake, që shka. Jihu! Kuj ka me ikë. E kom parasysh, që? Traj notës është. Së po mështë ta unë edhe pasagjera me vozit të i mëngjas. Së ta shë anis mu zdritë. Mr. Traktor, i ka tje. Ku po lip qëtu, a? A, që ty t'nolli. Shuj ka pagu. Ok, right, no. Po, 2 km e kina njoni, na. Kush i pagu mërë që ato 2 km? Du të me morë njonin 2 km në mall edhe mas të i me që ku tonë. Ajë që ja morim një 200-300 dolar. Që të rrugër më t'i se kompozit njena. Këtu është ai kampi jam po ndukët në online. Jo, këtë njena së është ka pjesa tjetër. Ku jo këta pasagjerët mëre?
Jo, kde, jo, či to dobrý, jo, což to. Maruša, jo, Bambi, jej, Bambi. X je stmy, vstaný. Čak už týpí. Hade zamr. Pošajem kuo baškio. Kto a? Katar kilometr, kio, tu dašt meš uzana, Gross Street. Čaš tut koka i vešen. Pr sam minuta mu ime čut gtos. Niste dy e ku mor. Kota niste dy, ta shojim pr sam minuta mu ime shku me kët ker. Nino, nino, edhe te i kalim me pojina me njerë, të pluta. Spora del bol, kjo via e jon pëtoni me dhanin anë te i kalim. Ikim, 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 ikim. Spon gjithet kuj kjartë anë alta. Hade babush. Kje Bambi apet. Sot tu hec, ma shumë se 16, 18, po hec kuj kjer. Kuku! U tu dalë mërë kjo trak të eme. Dik. Dirosh te kalime, vetëm te kalime bon. Tjetër kur gjo, u zdrit që pesë sa boj të bu. Op, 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 op. Kjesht të e tranu pasajerin për masa. Te kalime të lojem të i. Kaj më parku mërë e këta kështut. Ure të skom vërnë për një kjermet. A, këtë përdojnë tunel të nasa. Këtë të pëmë ka sil tipi. Ti këshu kik fut jak nena. Qeshtut. Qeshtut. Hajde babush. Hec. Kuj ka me ik piktuit. Ha? Shpecin metra da tje. 4.22. 5.1 hore gjys. Në kodë gëta se pas na vozitu ne. Ajë përshkoj këpjena. Regullat për i respektoj. Shajat. Se që që fa budol. $300, cak, total, u kry shok, më ndjesu bo, që shta ideali 20 vete, unë s'ku mujt, mi kry 20 vete për, 10 vete për pjores 21, që shtu që, shkruni ju në esen që si doni, okej, jos, wow, hajte dhe këto të plazha, po e kryme dhe po e përfëndojmë video. Ose jo. Shumë është ta mu i ka molim i vip. Po, po mu ishta. Po shkojsh edhe këto me kry përshënëshe. Can you do this? Boom. Miro. Rod ishka. Prisha gjetë taksi. Okej, hadhe knena. Ikë pa atje. Me klim tash e akum po frynë kuj. Ikë pa. Hadhe.
Kjo policko ka? Policia paska këto LAPD. Ta qo edhe këto të shpia i shkreti ka punu ta notën edhe për përfundojmë video. Zdi... Kjo e mirë përshamë vëjmë kroqë të vozit si taksist. Pssë, mu i mu bo polic, që e keq. Dut me qit moda, a modat kër i qese prish gëta në Steam edhe... Mas ne sens mu i mu bo. Kër prishit gëta e në Steam dut me shkarku, apet dut me ndreq modifikimet. Qështu që nuk muj ato me instalu për mboda më falni përshka që mundet me kriz gëta oja që shtash edhe sen më s'me bo. Kjo ku ka këtu të kjo logja vogël, të rabe qira po jetoj ka jashtë qytetit, ma lirë. Okej, nale qëtu, nale qëtu, qështut, qështut, i knena. Tu kjo po jetoj ka të plajja jashtë qytetit me qira i shkretin jashtë as ka pare, s'du pa pare du me të vozit t'yje. Parking here, shka po më bësh tinkin. Nishin, hajt shok, qa që ke për këtë video. Marë mena që ju ka pëlqyr, nese ju ka pëlqyr për e bëjë unë e save. Edhe po përgatita për me bo video në e dytë që ta është ose ma vonë. Këqyrim që është kua se mos përshkojmë punë, mas në kur ujpi punë ose bëjë video në dytë. Qështu që shimi na në video të rodhës. Mësë rrëve bo like, share, comment, subscribe. Edhe për fut e kini shimi, ju dua shumë. Okay. Hey, stop over here. Po të dosht kjo me qu? Prit. Ku me qu alla ile, këtile ju ka prish kjeri, tha e stop over here. Në aeroport kjo ju të ugut. Jo. O, kjo ko ka me ku? 9:30. Që kjo ku me qenë? Sve dolje vidon. Uj, shit. Oh, shit. 2 minuta. Hetë shuk i shpejt. Ti të shoj qica, tip. Jo be zdo për 2 minuta. Që kjo challenge, që kjo për përqen kësut me ko. Pju. Ajde, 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 gaz, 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 gaz. 2 minuta. Thor. Parem për 4 km, 2000 kalu. Njena o let, ma zna njena ka qytetë e zor. Se du të penal shpecin. Shukja, ade, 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 i kej. Shtu dal du të mund qita? Shka jo më parku të tomë të kjera qëtu. Well listen buddy, because you're helping me out, I wanna help you out. My back, your back, they both get scratched. Get me to the airport on time, and I'll give you the kind of tip you can really take to the bank. I am hung over. The vendors took us out last night. Sekundat ju duhet vaka dole se unë shka u penej. Që u të bukë kërë mua betë brada. Me Frank Fini, i ka t'jej. Miro, miro, po mëri. 2 minuta, 1 minut, 2 kilometra, 1 minut e di shka, po mëri, po mëri. Ka bishku, halë balona këti. I latë teshat e latë kjerit, ultimin e kopat, s'pës ti djekët bileta. Ikim. Qështu t'i jetë. Hop, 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 shka u boj, ku përshkon? Hajde, hajde, të, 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 të. Ik shuki. Ja, po mëri, 1 minuta bezo 1 km. Ajo e të bo. Edhe mes 20 nor, mëri. Mirë është, mirë është, mriva. Këtena, nëllë të paska e biljeta në poshta, ku me që drypë. Nëllë të paska kuj bedera aty, cak, bu që ke ratë edhe go. Tin, tin. Një që nëllë mi kalon vetë ma. Ok, here's my tip. Buy shares in Tinkle now, you won't regret it. Për një që nëllë tonë këtë panik e ki bua. Shok, qashke për këtë video. Bajeve, dev, pick up. Bajeve në që ka pëlqy. Bësrave, bëj like, share, comment, subscribe edhe për fund. Puq e keni shimi në video të rollës. Këta për knashe të picikar që tu para aeroportit. Ju dua shumë. Më së pëdhej në e kush për jo. E keni shimi.
Telkom vjen me pako duo për zotri me zbritje nga 180 euro në vetëm 100 euro në vit, duke përfituar pakon më të shpejti internetit në Kosovë me 100 megabit fiber internet dhe një receiver Android Smartbox me mbi 150 kanale, si dhe pako double duo për maratli me 2 receivera dhe 2 fish internet deri në 200 megabit fiber internet për vetëm 149 euro në vit.